tullat që po vendosen, po vendosen me rend dhe mbi bazën e një plani të qartë. Jo rend që nuk ka por as përpjekje për reforma në shëndetësi nuk duken. Thon këtë demokratët e quajnë përpjekje të dështuara ato të kryeministrit për të bindur shqiptarët apo dhe vet bluzat e bardha, se qeveria po bën reforma në këtë sektor. Nisur nga mos realizimet e premtimeve elektorale, demokratët i kujtojnë më kryesorin, i cili sipas tyre është dhe shkaku për mungesën e reformave. A ka tashmë shëndetësi falas? As nuk ka dhe as nuk mund të ketë. Rrugët e financimit janë po ato që kanë qënë. Për kundrazi, me një shtim të pagesave direkte të popullsisë, veçanërisht për shtrimet spitalore. Niveli financimit të sistemit shëndetësor është këtë vit nga më të ultat, 2.8% e GDP-së, kur premtimi ishte rreth 2% i. Kryeministri foli për decentralizim, por në realitet, sipas opozitës, çdo gjë po bëhet për centralizimin e sistemit. Centralizimi është bërë ekstrem, jo vetëm në administrim, por dhe në emërimin e shefave shërbimeve, specialistëve, bile dhe infermierëve. Centralizmi ka kufizuar dhe vështirësuar dhe pacientët në të drejtën e tyre për të zgjedhur ata vetë shërbimin mjekësor. Dhe ka paku i vjet me politikën e pritshme të kreditimit të mjekëve. Dhe nuk do të mbajmë në spitale dhe në sistem asnjë profesionist që nuk merr kredit e duhura nga testimi. Një proces i artikuluar në atë mënyrë jo vetëm nuk ka asnjë bazë ligjore, por rrezikon seriozisht të gjithë sistemin tonë shëndetësor, si dhe atë të arsimimit mjekësor. Pra drejtimi komunist i spitaleve, që ai përmendi, jo vetëm nuk është zbutur, por ka marrë parë thellësisht të kuqe tashmë. Digniteti jo vetëm i mjekëve është për tokë sipas kryeministrit. Një shoqëri ku mësuesi, mjeku dhe polici nuk kanë autoritet, është një bashkësi në dorë të Zotit. Por sipas opozitës, a bëri diçka qeveria për ta forcuar atë? Ndoshta për këtë arsye nuk është ka realizuar asnjë rritje rroge për atë punonjës këtë vit. Dhe ajo e tremëta u mohua. Në fakt Rama u tregoi se edhe ato pak shpërblime fund viti që i shpërndau për ndonjë kategori mjekësh, populli nuk i ka mirëpritur. Siç e thot populli ynë, më mirë syri sa nami. Dhe nami i shëndetësisë është vërtet për të mos u pasur zili. Kështu u bëri me fjalë dhe ato që u dha, duke i paralajmëruar se do të jenë edhe më të vëzhguar për punë korrupsioni vitin që vjen.